Jemi nisur sot drejt mirëditës. Po thanë se nëse do të përballesh me një histori të pasën, duhet të shkosh drejt Oroshit. Një fshat i cili meriton një vëmendje të veçantë, pasi njihet si një tempull besimi, qëndrese, diturie dhe mrekullish natyrore. Nuk mund të konceptohet Shqipëria pa mirëditën, sikundër mirëdita pa Oroshin. Si që dhe shohim, jemi duke kaluar në rrugën e kombit. Por ku do të na çoj? Kjo rrugë sot. Në fakt, do të na çoj në fshatin Orosh. Ti kalon nga kjo rrugë dhe në tabelën e parë që do të lexoj Reps, ne do të kthehemi. Në fakt, Reps është qendra administrative atje, ka një histori shumë të bukur se është hapur shkolla parë shqipe, po unë do të preferoj që ti themi nga dal të gjitha këto pika që përbëjnë dhe vizatojnë tablon e madhe të Oroshit, e cila është kryeqendra historike e mirëditës, zemra e mirëditës do të thoja. Rruga në fakt nuk është shumë e vështirë, as një orë gjysmë larg Tiranës, ku më pas ti hyn rrugën dytësore. Binte shumë shi, por ajo që vëre në çdo stin janë pasuritë natyrore të këtij vendi, të cilat në fakt shkojnë paralel me historinë dhe bukurinë që e karakterizon. Po shkonim drejt Repsit, do të bënim një ndalesë të shkurtër aty. Diku në qoshen e një pallati, unë do t'ju prezantoj me personazhin e radhës me të cilin do të udhtoj. Quhet Gjovanin, do të jetë ky djalë i cili i shikon fshatrat e Shqipërisë në mënyrë periodike. Po thoja që i shikon fshatrat e Shqipërisë. Jo, jam Gjesi. Ti je Gjovalini apo jo? Po, unë jam Gjovalini. Do të shkojmë bashkë në Orosh? Patjetër, me kënaqësi do të shoqërojmë. Ja. Gjovalini faktikisht ka mbaruar histori apo jo, Gjovalini? Është pak serioz, po në karakterin dhe në llojin e tij, megjithatë është bashkëustari i duhur. Pse unë vendosa që të shkoj në Orosh me Gjovalinin, ju do e merrni vesh vetëm në fund të këtij emisioni. Gjovalin, nga do t'ja fillojmë? Unë mendoj nga kisha. Po, ndalesa e parë, edhe pse për të hyrë në fshat du t'kalosh me se zvën nga kisha. Pra është ndalesa e parë, kisha e Oroshit, ta isha abatia. Po, po. Do t'i kemi ka një histori një gogja. E ka të madhe historinë. Krye kish, ka qënë krye kish. Unë të gjej ty në Reps. Tani, Repsi dhe Oroshi, sa kilometra rrugë ndajnë? 8 kilometra është nga këtu ku unisëm, 8 kilometra është deri në qendër të fshatit në Gryk Orosh. Në Gryk Orosh, a ka më njerëz atje? Jetojnë, ka disa familje që jetojnë, vazhdojnë të jetojnë. Këtu është ish reparti i gjeologjisë, të vëmën që ka qenë në periudhën e komunizmit, kjo është aksi vjetër që vinte nga shpalli, dhe nga qendra në Reps, pastaj që vazhdon të përfan. Dhe do me thënë, rruga kombit është qarë. E ka qarë aksin, do mënë, ka bërë disa devijime, do mënë, letë themi. Nga ka e ndryshuar, do mënë, e ka tjetërsuar. Shumë interesante, se për rrugën e kombit, këtu nuk do t'kishte më... Sigurisht, do t'kishte asgjë. Realisht, ka sjell një vizion tjetër, do mënë, për zonën, një botë kuptim të... Të më të madhe, mon. Aksesi që kemi tani me Tiranën, me Prishtinën, me qytetet e tjera është shumë e shpejtë, shumë e afërt, domthonë edhe jeta është edhe më dinamike. Kur je poshturës së kombit, vëre me një lumi fan. Atë ditë për shkak të rrymave kishte marrë dy ngjyra, duke i bukur. Po gjiteshim drejt Oroshit tani, themi drejtën. Rruga fillon dhe bëhet e vështirë. A e vetmja gjë që të vjen në mend është se mbase kjo është një arsye jo e vogël që historia për një kulturizëm fantastik mbetet ende e virgjër dhe fshati tërësisht i pa eksploruar. Do me thënë që për të shkuar në një nga këto qëndrat, që kjo unë e thash dhe më parti nuk isha, është qëndra historike e mirëditës, dhe për të njohur me historinë, me potencialin që ka për të zhvilluar një turizëm fantastik, të mbetet për 7 kilometra gjysmë rrugë, kjo është gjëja më e trishtë që mund të
edhe është një nga pengesat më të mëdha, do të thoja unë, domthon që mungesa e investimeve në këtë zonë. Edhe neve na vjen shpesh herë kur paktën kur kam ardhur me nëse nuk ka rrugë si do të ketë investim. Do ketë zhvillim, si do ketë vërtet. Wow, para dy vitesh kam qenë me një grup austriakësh, domthon që kemi bërë një vizitë këtu. Edhe kur po ju flisja për historinë e lavdishme të Mirditës, e çuditeshin se si mund kishte qenë kjo qendra politike dhe historike e Mirditës, kur nga aksi kryesor rruga Kombit na ndante kaq pak rrugë, domthon edhe në këtë gjendje që ishte, domthon. Pra ata çuditeshin me ne, bënin çudi me ne. Pra kjo ka mbetur vetëm në përfaqjet e librave. Shpamja më e bukur që mund të shohim. Mirëseardhje në fshat Tauronë para kisha. Banori i parë që do takonim do të ishte Gjini, i cili na priste me çadër në dorë në oborrin e ish abatisë së vjetër të Oroshit. Ish abatia e vjetër e Oroshit. Se unë kur takoj autokton si puna jote, e heq fare çadrën. Mirë se erdhe. Si e? Mirë. Po ta shërbej në këtë rast. Mhm. A mund erdhë? Ça the? A mund erdhët? A mund erdhët? Unë si ta kthej përgjigjen tani? A mundet me ardh. A mund erdhët? A mund apostrof erdhët? Po. Disi trishtim për 9 km. As 9, 7.5. Ku lehet asfalti? Deri këtu është 7, kurse nga mesi i fshatit deri në qendrën administrative të komunës është 7 km fix. Gjin, dua që ta shikoj pak. Po. Dhe ta themi historinë e kësaj kishe nga brenda, ndërkohë që prisim që të na bashkohet edhe Gjovaldini. Dhe sot do të jetë një ditë e bukur, mendoj. Sigur më të kishte shi. Po, mbase shiu pushon dhe mendon për njerëzit e mirë si puna jote që s'e kanë braktisur kur këtë vend. Apo jo. As nuk më shkon në mend. Aha. Sepse sa lart me nivelin e detit jemi këtu? 650 metra. Ndërkohë flasim për Oroshin që është bajraku parë. Bajraku i parë. Nga 12 bajrake që ka Mirdita. Po, Mirdita vjetër. Me çfarë merresh ti? Unë realisht punoj me njësi administrative. Në Reps. Në Reps. Ti di që isha pak atje unë, se thash, ç'sh kjo se Repsi si thua, përveç se qendra administrative, është dhe si qytet. Qytetja. Shumë e çuditshme si është ngritur aty në majtë, të aty majtë, më ai shon pallate. Ka qenë ngrit kur është hap mira në fabrika, e pasurimi i fabrik. Dhe aty... Një vetëm aty ka jetë? Pa, pa. Rreth e rrotull... Ja, nuk ka në ndryshë. Vedëm investime... Ti shkon çdo ditë në Reps? E çdo ditë. Me qaj e bën rrugën? Unën. Kam një makinë. A, me makinë? Po. Në këmë të ka rastisur? Një dy vjetë. Ti ishe përsh makinën atë kohë, më përshë ndo të një gjithë. Edhe s'pata mundësi, nuk mund e gjitha shpet e shpet. Që që kam po edhe me kanë, dy herë në ditët. Pasaj kam po edhe shkollën e mesë, më të nërëps, 4 vjetë. Po ne kemi historikë, e kemi ditën e gjatë sot edhe e kemi për para, po. Ti ndi zgeneratorin, unë po lutëm. Ja, mirë. Për të mirën e këti vëndi dhe rifillojnë bisetën. Në këtë lartësishë ndërruese besimtari, është më pranë misterit. Përmes dokumentit historik, abatësia e Mirditës në Orosh vjen me emrat San Aleksandri Major de Albania dhe Santi Aleksandri Diocesis Albanesis. Në kohët e kaluara, abatësia e Shëndeshtrit ishte në zë dhe e pasur. Kujtojnë ende të drejtat që ajo kishte mbi popujt dhe tokat jashtë kufive të Mirditës së sotme. Nuk dihet nëse ajo ka qenë duar për fëtrinjshme përvoj që nga koha e pushtimit otoman. Abatësia u dojsh dhe u vos shumë herë nga invazorët. Nuk ka më dokumentet vjetër historik, por ekzistojnë ende rënojat e një kuvendi të madh në malin e Shend. Në një far largësie nga rezidenca e abatit, ku thuhet se banonin murgjit benediktin. Nga ku? Ai informonte Romën. Prend Doçi,
Abati, më 1886. Ajo që blim për të theksuar është se, në fakt, kjo kryekish u thishte 16 familit më të rëndësishme në mirëditën etnologjike, e cila fillonte nga qafa e malit, shkonte në vaun e Dejës, për të vazhduar në urën e matit dhe përfundonte në lurë. Është një kishë shumë e bukur me një kodrin të përshtatshme. Mirëditasit kanë qëndruar pa u lëkundur në fen katolike kundër intrigave bizantine, barbare dhe osmane. Ruajtja e Efes në këto male njihet për ndikimin e fortë dhe në vistet për qark. Unë nisëm drejt shtëpisë të gjinit. Nuk kanë mbetur shumë familje këtu, por ne do të shkonim në të gjitha sot. Gjini duke një njeri mrekullueshëm. Kishte ca sy të mëdhenj, gjithjetë, që në fakt i bini në sy më një herë. Në fakt, ne sapo kemi mbërritur në shtëpin e gjinit, apo jo? Nuk ka gjë, po. Dhe e di se çfarë doja të thoja? Se kemi thënë gjithkohë, po thuaj se që qendra e parë, si thua, kryeqendra ka qenë Oroshi, po në të vërtetë ka qenë Shpali. Shpali ka qenë qendra administrative dhe qendra e kuvendeve. E kuvendeve, pra, ato kuvende. Dhe ato kuvende ishin më të mençura se ato që mbajnë sot parlament. Sigurisht. Mbledheshin paria e Mirëditës, po jo vetëm, domthonë, edhe diskutohej çdo problem, çdo shqetësim që mund të ngrihej nga interpretimi i kanunit, domthonë. Edhe fjalën e fundit, domthonë, nëse nuk gjendej një zgjidhje, i takonte një nga familja e gjomarkeve, pra kapedanëve, mes të parëve. Për t'i dhënë zgjidhje finale, domosdoshmë. Ata sarajet e tyre ku ishin tamam sarajet e kapitanëve? Ndodhen në anën tjetër të fshatit. On ngrihen përtej kësaj kodre. Fatkeqësisht të rënuara, domosdoshmë sot po shkojmë atje gjejmë vetëm rënoja. Vetëm rënoja, po, muret e vjetër, të cilët mund të shuante fare mirë dronin nëse do kishim një qell të kaltër, por rëndësi ka që kaltërsinë e kemi brenda vetes apo jo gjin. Ë? Po. Si e? Ishte po gjithë dhe njëherë në shpinë të ndër. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Si i zoti shpisë? Mirë se erdhe, po. Ne do të ulemi dhe do të kuvendoni. Mirë se erdhe, sa të doni. Sa të keni kohë. Zonja e shpisë. Po. Se vini. Si e? Te uta? Po. Po gatuaje? Po. Ke bërë pulë, apo jo? Tre ke. Qa ke bërë për drejtë? Jo. Ha? Po vika shumë erë të mirë tu, mishë keci. Po. Si e ne? Si? Pietri dhe Valteri. Ka e mërë në gjyshë i taj. Kus ka emrin e gjyshit? Pietri, po. Tani, mund kam një palë shapka që ti heqë këto? Lemeta, hajde. Faleminderit. O, po juve pas ke një dhe o gjak? Kur dërani, po nuk të fshati pa o gjak nuk ka kuptim. Po që e pas e bërë të bukur shpinti? Po, më tregu pak. Pra ndaj nuk ikon nga fshati ti. Se këto s'mi të the. Po, ja, i themi tani, a do bisedojmë prapë. Po, po, ulemi, ngrofim pak duart. Mirë se ju gjej. E zonja e shtëpisë do të na bënte kafen si fillim dhe më pas, çuditërisht, një kërshet. Ajo që ndjen kur hyn në familje është një lloj lirie e pashpjeguar me fjalë. Ndihesh sikur ke vite që i njeh këta njerëz. Këta njerëz që në fakt njihen për vlera morale dhe fetare në rraf shkomtar. Tani, unë bëra gërshet se ju më thanë që këtej nuk i dhanë një gozat pa gërshet. A, nuk... Ne i pranojmë si pas dëshirës të tyre. Ashtë karakteristik, dhe ashtë përdarë, sidomos herët, shumë, nuk se gjithë mund të ne edhe gratë me gërshet. Nuk sa nga e morëm të regopa? Unë e kam nga një loti. Nga një loti? Pa. Ha, kur të kuj një ojtë? Kjo, jena martu me shku si me thatë drejten. Shkaktare ka qenë motra njëmi, se unë kam motën të martu më aty në Milat. Dhe ajo është bo... Shkesi. Saj pa. Shku e si. Pastaj... Si unë djeve ti kur erë dhe tu, më tërgo pa. Pra ti... Fillim e rritur në Milat. Po, fillim ishtë unë... Erë dhe tu rrug. Mu dukë të vetja si kur kam humë. Nga është ishë mësu me tjetër ajer tjetër ambjent.
pak a shumë është një qytet i vogël, Miloti. Përse këtu ishte ma e mëllëme. Së ma këtë antia, si hjerë. Por, tu, ti, tu, jeshtë të tje. Pastaj, njerëzit, ambienti, ngrohtësia që jeta këtu, po ambientova. Një herë minutë shpesh atë? Po. Fillimisht ishte ajo, mamë. Pastaj fillon të kujtu. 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 Pastaj fillon Pasta jetë në të avëndit, shkojnë në milatë. Po, jo. Së të më ponë milatë. Unë shkimi mirë, po. Buri mirë, po. Djali mirë, po. Jeta e mirë, po. Historia e mirë, po. Të bëri për shtypje që unë me sa mora vesh dhe me zi po prezvesh që të shikoj pak ku janë kullat. Kullat ka sa dush, këto dhe t'i shikaj. Dhe të qajone, dhe të shikashti. Pra, vim dhe balafaqojmi. Dhe jenë të vjetra. Pra. Që nga viti 1939, dhe e ma për para. Tjetër, a ju që më për tjupje, shkolla e parë Shqipe. Shkolla parë Shqipe, në Mirdi, ashtë edhe shkolla e dytë në... Hapur në Orosh. Ashtë hapë në Orosh, po, ashtë atje. Ashtë hapë në Orosh në vitin 1899. Dhe shkolla e dytë në Shqipëri. Mas në sëntorës parë të Korçës, dy vjetë më rapa ashtë hapë shkolla jo. Pse në ndonë që ka për të pak si në qije? Realisht shumë. Sepse, ekziston një thanje akademik, jo e këtu e banorëve të rruti, por ashtë thanje akademik, ka Shqipëri se fati mirë ditë. Ka Shqipëri se pak mirë di. Dhe unë kam një gjuhë një profesor që mbante një referat e për shumë zona dhe ato karakteristikat e veta foli dhe për mirë ditën fjallë shumë të njëra. Gjo, po. Tanis, arsyja se pse nuk di ta them. Ka dhe një gjuhë tjetër. Alfabeti që ne sot përdorim e formulusi e kryusi ka qenë në bati i mirë ditës, prej Doçit. Prej Doçit. Edhe shkollën e 80 në andër. E ka administru disa viteve të bati, pasaj e ka kalu kapitanit. Ky është aja bati i famaf për të cilin dhe të Duran kishte. Dhe bulest madhe. Ajo vite shpesh, për zonë. Ka në mirë ditë, ka një disa kohë, biles para 15 vitesh, ka qenë një punon, se ose dhejes, nga Anglia, edhe ka ardhë në rastin e 100 vjetorit të kalimit e Didurhamit në Orosh. Që do këtë uajmë sot? Se ti kishe bora tje, diçka. Dhe të? Dhe qojmë i pa? Dhe qojmë i të tre? Gjo se nuk përtajni. Se tani, ju i keni ka, dhe si i pot pesë në... Gjo, nuk na zënë veni atje se... Si ishte mundur se kam dhe një pytje tjetër? Po. Si ishte mundur që... Bëjme dhe që këthash e temë. Ku të shkosh? Orosh e dashme. Se du një dhe si me rrim. A, tha. A, ta, tha, janë që këshu, tha. Unë të përpjet. Thonë, jemi vetëm ne. Ja. Që themi, jemi vetë... Ose mjerë, jemi ne. Të parët, po. Të parët e kanë thanë të tjerë dhe ne s'kemi pse ta mohojmë. Shfarere të njërë që kemë kjo shtëpi, o Zotë, o Perëndi. A të që ke bërë kecë? Një kecë. U kecë që se? Tha. Po ti ko të mundove ka i shumë? Pa, do t'i kërkojmë shije të ushqimeve tona. Po, në fakt. Edhe në dita për shije dhe më trafik. Po si gatujte nuk kuptohet shija. Kjetë drejtë. Por më bën përshtypje gjithë shka bio që ne kemi këtu. Unë duat të di se qarë prodhojnë tokat tua, ja. Gjallë pindjasin këto i bëni vetë. Gjitha. Pa. Gjallë, tja, qumsht. Po që prodhojnë tokat tjetër këte? Domaten, kastravecin, specin, lakrën, gjitha dhe... Lakra si është turshi, edhe lakra si është turshi është e vendit këtoes. Edhe kjo lakra turshi? Po,
prodhohet këtu? Po, po. Interesante. Edhe gjitha llojet e perimeve, edhe të frutave. Më thuaj pak, në ato pak minuta që ne bëm gërshetin tim, po më thuaj që turist këtu do të vinë shumë nëse do të zhvillohet. Po. Kjo kryeqendër historike e Mirditës, kjo zemër e Mirditës. Dhe më se, por ka pasur dhe nga ato raste, që me qënë se këtu ka bjeshk, ka male, ka kodra, ti ke parë njërës që... Nga të gjitha anët kanë ardhë. Kanë ardhur. Po, kanë ardhë, por nuk janë këthy ma. Sepse ka të bajë rruga shumë. A shumë vështirë. Kushte përshien e për... Qëfar kanë thënë ata se po më të e ka arru njërë një angleza, se? Përshien e ushqimeve kanë ngellë... Më të ngova për angleza. Kanë ngellë një matë. Erdhe angleze dhe ty. Erdhe anglezja i kërkoj ushqimet, thote nuk di se si ti shpjegoj, thote se qëfar... Qa shie kanë. Qëfar shie kanë. Se gjitha janë ushqime që janë rritë këto. Por këtu, shia shumë e mirë, po dhe ju jeni shumë të pastër. Po aeri, klima. Uj, gjitha ndikojnë. Tani, ne qa do bëjmë lider? Qa ke bërë t'i? Ti këtu ke bërë bërë, këmë qa ke bërë? Gështë kungulli i stinës, kungulli i dimrit. Kungulli portokalli? Po, me qep. Me peta, me vaj ulliri. Ta gjitha marrë një fasolet, unë ta kishë provuar? Po, pa tjetër. Se ju e dini tashme që unë kudo përshko jam si në shpinë tima. Po, zbatë fjallë. Dhe interesante është që kudo dhe cili do që mund të vidhe të bujti në këto zona, ndjetë si në shtëpin e ti, të lumë shënduar. Të baftë mje. Vezët e fshatit? Po. Arat e lejthit? Arat e lejthit fshatit, melshit si kemi prej derrin për dimër, djathi. Djathi. Po, turshit. Po, pra turshit? Janë. Turshit që... I kishë lakë. Po, si me mëra. Po, këtu i përdorim shumë tërshit, përdorim kompostat, kompostat oftaj, shurupin e thane se përdorim shumë. Po, shurup thane, në faktë Shqipëria, si që është mbushur me male, është mbushur... Ashtë me edhe me thane, edhe rakin, edhe shurupin. Rakin t'i bën vetë? Po, rakin, po, me bajve. Rushi apo kumbull e si? Rush, kumbull, më varët se... Kumbullat nuk është se majnë një qdo vit. Mund të shkoj e 2 vjetë, për shumë nuk kanë. Po atë ditë si të kenë, i mledhi me i bajmë rapi. Si shkon me gratë e tjerën? Tu sa gra kanë betur në fshatë? Pak, kanë betur. Qa kanë ato për të utën e milotet? Po kanë betë ma shumë të vjetër, se të rritë janë largu. E keni vënë rejtë që shqiptarë ku do ku shkojnë tonë duan po bukë? Po s'hangrën bukë, nuk qujnë se kanë ardhë. Pjekërisht. Po buka ka? Shqiptari. Sa dush, sa dush. Po do t'a bëjmë vetë, apo do t'a presim? Buk si dush. Ndash e bëjmë vetë, ndash e presim. Se kini ka të misri që e kini tradit? Buk misri, po, kini. Do t'a bëjmë? Po, pa tjetër. Nuk përton? Jo. E fillojmë. Osh një shpreje e cila thotë. Në 3 minutat e para, janë ato të cilat përcaktojnë ato që dhe 30 vitet e ardhshme nuk do të mundin të përcaktonin dot. Ose funksionon, ose nuk funksionon. Ashtë e vërtet. Unë tu po ndjehem më mirë se në shtëpin time. Kjo do të thotë që do t'i kalojmë dhe 30 vitet që do t'vinë. Apo jo? Po, pa tjetër. Toka këtu ka në një për mua, apo? Tokë s'ka. Nuk s'ka po këtu të pasë nuk e shetë kush, po shpi ka. E një prëva ku mund të flesh? Po, shpi e mikpritje. Nuk i shetë në tokë ato? Jo, jo, jo. Nuk i shetë kush. I lanë djerë, e me i shetë nuk i shetë kush. Tani është gati për të pjekë. Gati për të pjekë? Po, po. Në 220 gradë, për 20 minuta. Fix. Fishe. Aq, aq sa na duhet. Fantastike, të lumshin ato duar. Faleminderit. Të lumshin duart. Tani këto kush i lani në fund? Zoja shpis. Miku, lejse që atë me Zoja shpis. Se i në t'i lanë miku.
Ah, mori zoti shpis, shmik, pritje dhe bujari. Përdojmë dora, e mjerë se erdhë. Faleminderit juve. Ndërko, unë mendoj që nga dalë, se këtu kur shtrohesh, tu arron të shohesh. Unë po laj një dyen, ti maro ushqimin, edhe ti kim të... Ne dhe të realizaj. Qëllimi dhe të realizaj, ko kemi, besaj? Ko kemi, tashi, ko... Se të në gjithë e pak? Zonja të uta, ripat me gruan të një, sa të sjeroj një dy punu këtu, e lava mani. Gëzuar, se erdhe. Pas një bujarie dhe mikpritjeje të jashtëzakonshme do të niste tani eksplorimi në për këtë kryeqendër të mirëditës. Në varësisë të terrenit, pengesave natyrore, kushteve të veçanta ekonomike, kjo krahin etnografike e cila përfshin të tërë hapësirën në ujderdhje në fanin e madh e në fanin e vogël, ndaj në 12 rrethina etnografike apo bajrake, si thuan në gojën e popullit. Roshi ka qenë bërthama, bashkë me spaçin e kushnën. E befas ja beu një shi i cili do të na vështirëson të ustimin. Me gjitha të gjini duke entuziast që ne asë nuk po në bënd të hiqë për shtypje kjo. Kjo është vetëm një pjesë. Bjeshka është si për ati gurit bardhë. Si për ati gurit malë. Bjeshka fillën të ajo që shohim po? E matan. Tani, ne në pranverë mund të t'ingjisim të gjitha në këmë. Po pa tjetër. Me kom edhe me makinë shumicë në rrugës mund t'a bëjmë. Rezikojmë dhe nga bjeri ndo një rufet tani? Jo, s'po e fjallet. Pse, sa frikë! Edhe pse ka rufet nuk e në të rezikë. Jo, ne do shpëtonim prapë, po fjallet që vjenë. Pa tjetë. Po shkojmë në lagjen e... Ti pjesë e Grigoroshit, e Oroshit. Po shkojmë në lagjen e Kapidan. E, po, të shpia Kapidanit. Të shpia Kapidanit. Po. Rrugës duke shkuar drejt tokës gjomarkajve më kujtuajmë zot Ndremjeda, dikur pata lexuar se studiuesi i tij mentor Qukur shkruan se poeti ishte mirëditor në origjinë. Në fakt lidhjet e tij me mirëditën nuk do të rreshten kurrë. Interesante janë gjithashtu dhe letër këmbime të Fanolit me imzot Zeforoshin për një bashkim të mundshëm të kishës ortodokse me ato katolike, një tratativ që nuk funksionoi dot. Faktikisht se u lodhëm pak, kjo rrugë nuk ka qenë kështu, po më thoshte Gjini. Ja. Si u ka të ndisëm të Gjini? Shirat kanë kryu një rëke shumë të fort dhe kanë thënë këtë gjendje. Që ka qenë ma mirë. E di kush është e veçanta? Që kudo që shkon, në cilat zona që ti shkon, dhe takon autokton si Gjini, kur ka një sop rrugë për të bërë, i thuat, është lërgë? Ja, ma 200 metra. Dhe kaloj dhe 200 të tjera. Dhe 200 të tjera, dhe nuk ka fund. Thuaj se mbritëm në selin e prisit mirëditës. Një familje, më tha Gjini, banon në këtë tokë, poshtë kullës. Por ajo që duhet të saksoj është se gjithë një kjo derë është cilësuar gjithë njës një derë feudale, në fakt mirëdita si të kanë me mera këtë punë, se kjo është një derë princërore që nuk ka qënë prona qëllimi saj. Ndërko, e zdo një shtëpis me sa duket në avuri rejë qysh lërgë. Këtu kanë qenë themelet e shkollës vjetër. Këtu kanë qenë? Shkollës, konviktit. Të konviktit, pra, interesante është, ajo që po më thoshte Gjini, që kjo shkollë, shkolla pare, 1889, ka pasur dhe konvikt, ofron të mundësi të gjithë fshatrave, rëse qarkë, që të vinin dhe të shkolloshin. Po si e moje zonja shpis? A? Si e ti? Ha, Leza. Si e kala? Si që është? Leza. Leza. O, po si e? A mund të them tezë e leze? Si. Gazetari e të pëshënë. Nuk e shikon emisionin, a ke parë në njerë, fshatrat e Shqipërisë? Jo, i shofë ka i herë. I shofë ka i herë. Po kur ke ko? Kur kam ko, sa jeti. Futemi, më folë pak, kujtë viti është kjo shpi? Këte ka bë tjetër kush këtë shpi, nuk e ka në bë. Ka e rëti tezë?
Galaçi. Unë jam Galaçi. Galaçi? Po. Ore shumë Galaçi këtë. Po, këtë e ka bëhë tjetër kush, në kohën e partisë punës, në tokën e Gjomorkajve. Dhe e ka ble burim. Interesante. Po, birim, burim është i lodhur dhe nuk ka mundësi. Po, e më thanë që e ke pak pa qef. Veç për i vajzës, hik poshtë, se nuk hik, ashtë se klima është shumë e mirë, pavarësisht se dimri është i vështirë, po si ti bësh, ti fusish mrena dru, ushqime dhe këto, është shumë mirë, 100 herë më mirë se atje. Unë pra jam rritë në fushë. Unë... Oh, perl, është ti rritë në fushë, qatë të për erë dhe këtu në majtë. Shë bro, fati, fati, fati. Sa dhoma ke aty brenda? Kam 5 dhoma. 5 ke? 3 sipër e 2 poshtë. Tashi nuk kam kush e di ndaj komoditet, kush e di se qas, edhe burri kur ka marrë dhomë nuk ka qenë më. Çfarë punonte ai? Përpara ka pas punon pyjore, a di? Pyjore, si po thuajse një pjesë dërmuese e shqiptarëve. Po. Kur ka marrë dhomë ka qenë pa punë, veç. At kanë ardhur kanë vizituar turist duke u ngjitur nëpër bjeshk. Kanë ardhur janë ndalin sop herët e ty, kanë pi kafe, kanë... Kanë ardhur, kanë ardhur dhe gazetarë, të pëqinët kanë qenë, po kanë qenë të tjere, ti që i mbaj menë shumë mirë. Po të një qadrë. A, dhe qadra, ishte erdi si me magjia. Teze, po ti që nge gjithë surpriza, ti që nge si zanë mali këtu, me këtë më këtë flok të gjata. I ka bjeshka këto. Ta, mami ka bjeshka këto, që ke shumë njeri i mirë. Javleti që unë gjitha deri këtu. Me tëftotin si jeni brënda? Mirë, mirë, kam o gjak. Kjo gjak? Po. Ku më të rritë mirë ju pa o gjak? Me o gjak. Dhe gjo, po, të dimri borë bje këti? Bje, ka 2 vjetë nuk kara shumë. Nuk si vjetë për shumë nuk kara shumë, shumë, shumë pa. Pash dhe shqova një 2 kullat vjetre, a banon një rjetë? Jo, jo, janë fise tjera ato, jo, fisime ne, jo, janë fise... Juve jeni Gjonmarkaj? Gjonmarkaj, ne. Ta mam trungu i Gjonmarkave, ne jena. Shumë burim, me vleznin, kanë dhe kushrit, për i kanë në rëshen, i thënë ndërfusha sa ti venit. Po, po, po. Rinë ati ato. A do që jena të trungu të leshit të zi. Po që u knaqa unë që erda takova një zënë si të? Faleminderit. Po pra, tani për jush. Tani unë ty uroj vetëm të dhën Zoti fort. Zoti trujt edhe ty. Inshallah. Çdo thot bota sa. Po bota çdo thot. Ikim se. Filloi një breshër i madh. Kjo grua gati i shëmbëllente një shenjtore. Krejtësisht të humbur në errësirën e saj, Zoti i kishte falur dritën. Nuk dinte çfarë të bënte, të na linte jashtë atë na fuste brenda. Sepse nuk donte të shihnim të shoqen në gjendjen e tij të rënduar. Sikur donte të na thoshte në vetdije, në rrëpullitë e veta se po jetonte me kujtimet e dikurshme. Mandej pati bindjen për të na pranuar dhe lehtësisht fytyra ju çel kur hym brenda. U ngrohëm, tha. Të grua do e kujtoj sa herë të më bjerë rruga në këto anë. Kur ikëm e pam për herë të fundit, mori drut dhe ashtu e heshtur, unis drejt jetës dhe fatit të saj. Ne undalëm tek prisit e krahinës së mirëditës, tek kapidanati, të cilët ishin qeverisësit. Kapedanët e gjithë e krahinë me ndikim në të gjithë Shqiprinë e Veriut. Një derë princërore që njihej nga perëndimi e këta prijës, vetë se njiheshin dhe ishin më të mdendë në orosh, kishin dhe kullën e tyre në Shkodër. Na ta bie shpesh këtu, po shkonim familjen e fundit. Si që dhe shikojmë, jemi, si të thuash, në zonën e fundit, po shkojmë takojmë Pjetrin. Një tjetër banor që nuk e ka braktisur Grykoroshin, fshatin. Terreni shumë i vështirë, i thyer i gjithë, me thënë drejtën. E vërtet. Duhet kesh mushkrit forta me. E, do të jesh shumë sportiv që ta përballosh. Ka drejtë. Dhe ta eksplorosh komplet. Dhe ta eksplorosh, po. Po. Ja. Yes. Si ja keni bo, gjithmonë kshu, kshu ja keni dalë? Po,
Kështu jemi rrit. E po vazhdojmë të jetojmë. O Pjetër, a nuk e gjeti çik më larg shpinë me ku me çu më lart thot? Wow, wow. Si janë ndërtuar këto shtëpi në këtë zonë? Hajde të shëm, të shëm. Urt. Si e keni shëft tash me grushta me dora si e keni shëft? Si dush o burr? Mirëserdë. Ua Pjetër. Ne gazetaria Top Channel. Shëf shëf. Mirëserdë, mirëserdë. Gazetaria Top Channel, se mjek me vëmendje. Bo, qefi si erdhe këtu në shpinë timit, po. Po, qa thua? Një knajsi, knajsi të madhe. Ndjen? Bo, shumë knajsi. Po, unë sa knajsi ndjemi, gjithë se klima nuk është në favorin tonë. Po, kështu kemi sa në... Hajde, misërë. Hajde. Ti jetoje me plakën, sa? Vesh me plakën, këtu. Shumë me plakën, sa të kem... Po, mirë, pas e komunikim të bukur me kamerën. Sa të kem plakën, unë... E prezentujem të dikte emisionin. Sa të kem plakën, jam mirën, po ku ngell tek, atë jo, jo, pse do ngellësh tek ti? Po, do vdesim. Ua, sa motivi bukur, porta. Porta, e vjetër, ajo, e gjushit. Na doli për mbretresha. Ajde mbretresha, ajde. Ajde, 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 jep një dorë këtu jashtë. Për shëndetje. Qeta, si e, mërë si e zonjë. Mërë, si e te, mërë se erdhe. Me shëndetje? Brava, mirë, mirë. Ha? Mirë, mirë. Si e kalon kohën? Shashtu, shërgjë. Me plakon? Me plakon, hapë të zonë, hapë më shmozën, qa këtë. Pish kafe, laj filxonë. Laj filxonë, të pish kafe, pera ke i zeno. Sa bukur, jo, për në undala pak të porta, se po më pëlqen kjo. Gjyshi, babaj, unë, tre brez. Si që me që merë i themin e militorit me rreth, kështu, me hark. Me hark. E bame me gur, me skulptur të vjetër. Interesante shumë. E kemi rrujt e në monument kulture për ne është. Si shkoni me njëri ditë, në tërgoni? E kalim me shumë. A? Ka herë prishne, po mere kalim. Kur prishne një ti nga të dytë, një nga të partë. E pra, po a i nalë të unë kushtë. Po. Me kalim me, e kemi... Fëmi kemi pas për Zotit në Bajagi. Tet kalamaj, ajde, ajde se u dashka me hymren, me folë për tet kalamaj. Kalamaj, hajde, më së tatë, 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 ku do rinë, ullin pak këtu të dyja. Ullin e pak. Edhe burin tënë, si Zotni, e lejmë në bashkë dvenet, apo jo? Na dyja këto si zërë. Më tuaj pak, së vjeqe je? Jem besa 76 vjeqe. 57? 76. 76? Po. E ke majtë mirë, gru? Ue, më ka majtë mirë. E ke qenë drektar? Jo mirë, po më ka majtë mirë, shumë. Barë më shpenë për ditë që ka falë zoti. Ashtu, ha? Po, pa shë zoti. Po, ku njotë ju të dyrë? U njoftëm, në kooperative, në para kooperatives. Dijo, u njoftëm, si ka qenë duhet të ti pak për fshatin? Fshati? Për Oroshin. Oroshin shumë i merë. Pse dalon kjo Oroshin nga vëndet e tjera të Mirëlitës? A, po, është maj pari. Shë i pari? Po, maj pari Oroshin. Zemra e Mirëlitës? Zemra e Mirëlitës, ba ne thunë. E kemi ne kojkin masi, Oroshin janë se ma merë. Që janë shumë njës të merë këta. Po, ti gjithë jetën tënde me qaj e marë? Unë pasha zotër me bujtësi. Me bujtësi, e? Kooperativë, me bujtësi, gjithë mund. Ja, s'kam pas lapse letër, unë një 10 vjetë, po kërë të rekshelit, po mojë. Lapse letër s'kam pas? Ja, ja, kur kam marë nëse, kam marë me zhupe, me gjahenge, me shishithronë për para. Me duvak, me duvak. Nuk ta kishe parë fiturë? Jo, ja, shumë vesh më ka pa këtone, këto se kam njëftë. Ua, ajde, ajde gjysh, ajde ku në mes, ajde ku në mes. A me, pak po se gjysa pak a merë, po merë, atë reshet e safë kë merë. Se po ullëtu në mes nuk shumë të papasaj. Jo shumë merë, më rapa. Erdë himë kooperativë, e ne në nërru në shamejet, hekëm shamejet e prejmë flokët e ashto. Me për ne në vitet të tërë. Në tradit ishe dhe që të prisje flokët? O, me deko me i prej, prejmë flokët, hekëm shamejet e me më ashto. Te në vitet marë, pri të në ditre, e në ditëru me vëmë pra. Ta pleqë ishë mbyllja me bukur i këti ustimi. Vëndin e bëjnë njërzit. Nëna, ajde ku të flasim bashkë. Kush merë? Ajde tu. Fmet, Vitali. Kush merë, nëna, ajde ti flasim bashkë. Coca, hapja. Oj. Po, ta fika për të... Jo, ta fika unë. Në zëtore në bi. Kanarë fshatrat e Shqipëris. Që shë dhe ti ta një duke dalë? Prit një sekund. A, që që do në lesa bëjmë atë intervjisë?
Ku jeton ti? Gjeqin. Po. Bravo, bravo. Pa me rak se i ke në dorë të sigurt. Faleminderit. Paqim, të përqafoj. Ciao, ciao. Paqim. Po më thoi që do të kemi kuriozitet. Kuriozitet. Një urnes qeveria në të kosë, me prej gërshetat gratë. Mi pas njësë se merte guximin. Gruja imi ishte kryetare fshati, atëherë në të kohë, kryetare këshillit fshati. Erdha unë të në shtëpi, se dhe ne në bonin detyrur të puna, në familje të t'je shemë dhe t'je. Erdha unë i thëmë, mama stime unë. Po. Do t'ja presë flokët. Jo, tha. Jo, të ashtë se ishte një gërsheta shumë gjata. Kjo me zi, u dronë dhe me qa, edhe ja këm prej gërshetat me gërsherë. Gjusë dhe aty, se ishte me prej, se zbanë ato, urën dhe sa qeverisë. Pika me e dopë të kësaja, me i prej. Ka qënë gërshetat, flokët. Flokët. Me a prej, e me hetë shamin. E me hetë shamin, se ishte fanatizmi i mirë ditës. U ba, jo, punë, ba me sforco, me... Qërë i the pasaj më dërkë? Kuj? Bo, si më foli fare, si foli a fare unë nga... Nga sigletje, po edhe nga prindjet e tonë, nga prindjet, se... Po, ti duhet të bëje, në fakt? Po, duhet të bëje, po ishte vendim. Po, aja se... I thash, më në kësaj, është vendim qeveria, do të bëjë se zbanë, unë i pari, do të bëjë. Po, ti i dhe që unë duhet të bëjë, po s'kemi që bëjë. Po, ose i shembull tjetër, një nga të partun... Po, jo, kjo që a tha pas, e nuk foli, jo? Jo, nuk foli, zbanë, nuk foli, se kishem prindit, të kam pa të mirë, dhe dy prindit, nene, babi, kam pa shumë. Pasaj ishte një shembull tjetër, këtu hanim në një tas të gjithë familja. I pari këtu në shatë unë, kam bërë një dhomë fletje me 4 kërvata, i pari, po, me dhomë fletje moderna. Me pjata, me lugën, i pari këtu në shatë. Ua, po në që vit? Viti, ka vërë mësi këtë viti 17. E 17. Po ti nga? Po punojnë... Po punojnë... Sepse ti ishe trektar? Po, dikija këtë shembullë në radhje. Në darkë, nana, si nana asoj, kur bënje me i thash unë mos i diftok t'yne, edhe i them nanës unë, këtë do t'na shprazish, do t'na shësh gjellën, në përpjatët. Baba i tha, e ka pa të zgjurë babajnë. Tha, që është kjo shembull, tha, i thash unë. Kështu ma mirë, tha i lumë t'goja ati që ka thënë, tha, se o ha vash, o ha shpejt, ose ma mirë se në pjatë tani nuk kakun, edhe mos me heq këtë. To, edhe mbeti, në të partë, në fshatë, unë kam qenë. Tani për të gjithë të mirat, kësaj gocë do t'i dhe shamen e zezë në kokë. Ta ketë kujtim, në roshtë mirë ditës. Tani ju e keni të zezë shamin? Të zezë. Po si të duhesh ti, po... Të zezë, të zezë. Po, po, se se ti me gjinë nga në tjetër që i thotë mom. Për para se kjo të ndodhë, më thuaj pa, pëse i thonë të gjithë mom? E para kjo, e para në fshatë që i kanë thënë fëmijët e mi mamë, si thonë tas një mamë, vish nana. Më thënë mamë. I thënë vajza parë, i thënë mamë, edhe gjithë fëmijët e fshatit mamë. Pra nga veti, edhe sot i thotë, edhe gjinë i mamë thotë në emrë, këso i thotë mamë. Se të gjithë këtë fëmijët mamas i thonë nanë. Po e para kjo, e para mamë fshatë. Më një në kooperativë këto e mamë, Mama pare dhe me euroshë. Ta punë zot i marë, zot mamë. Pash, shamin e zez e ta bat mirë ditore ta mamë. Mirë ditore ta mamë. Po ti me ndonë do një gjë kur më bënë mua? Të bëjë nusët me, një cusë shumë e lartë. Cusë e lartë? A... Do më bësh edhe anën tjetër? Po të dyonë dhe të bëjme, të bëjt bukurën, si bukuroshe. Pa, si ty? Jo, më mirë. Bukuroshe të... Si na pranohë me t'inresht flokët të... Se gazetarja thot, po, plaka thot, qatë. Po, unë nuk jam ashtu gazetarë. Po, brava të qoftë. Ashtu të jam unë? Të jeshtë shumë e mirë. Faleminderit. E bosh, dy fëmijë, te ke bosh. Të dy veshë, shtu se të dalin flokët mirë. Shikoni. Dalin me brinë? Nërshi. Po, tani? Pasaj e hedhim nga pas. Shi. Po, dalin me dalin flokët, që ketë shkurë, të lirë një senë që mrapë.
Edhe të vëmsha mirë. Ti kishe rrekti kur e di se vjen këha. O, nëna, po, unë nga që jetoj në qytet edhe aty ti presin. Nuk ti presin kur martohesh, ti presin çdo muaj. Me ishte falem për të Tani, nusja në këto anët tuaja pasi i vë këtë shamin, ç'a bën? Si po si dhe shamin në kokë? Këta man mosha vjetër, jëtë mosha re, mi fjallë mas në mbajtës, jo mas në mbajtës, edhe para në mbajtës. Nuk e vënë më tani shamin. Ka disa vite nuk i përdori, nuk i ka përdori ma. Kurse gratë e vjetra, i majnë gjithmonë, dersa... Një vjetë desë, që një he. U këna që shumë që isha këtu. Faleminderit. Çfarë do mos u as tani që ndo ikin nga këtej? Faleminderit për respektin. Mos harro rrugën. Po. Çfarë të bëj? Mos harro rrugën për Roshin. Hajde prap. Jo. Hajde prap. Unë do vi kur të bëhet rruga re. Atë të inshallah zot, inshallah zot. Do prendia na. Dhe po e them kritikisht. Inshallah na shef një njëri e hapësirë na shef një njëri. Ne jemi të gjithër, ne jemi majnë atërishë. Po inshallah, do ne hapësirë në një përroshin. Leturojmë që kjo stim, i cili pati gojtarin e terenit të bjerë në veshjen e një tribunet të qëndrueshme apo auditorit përhershëm. E të gjallë, një atmosferë besimi dhe optimizmi duke të rrequr e mbledhur rreth vetes masën e shqiptarëve për të kthyer sytë nga Oroshi. Ky fshat që nuk po e bërtet dot pushtetin që aq shumë ka. Rruga e kombit ka sjell zhvillim për gjatë saj kudo ku mund të shkojmë, por me rrugët e dyta çfarë bëhet? Ne sot ishim në Orosh, në këtë qendër historike, ku mund të kishte zhvillim të mëtejshëm të turizmit malor dhe jo vetëm kaq. Unë mendoj që është çasti të kthejmë sytë nga ky fshat, i cili është një tjetër gur i çmuar në gjerdanin e artë të fshatrave të Shqipërisë.